një çështje e rëndësishme për të cilën ne kemi patur çdo vit shqetësime, shqetësime nga maturantët, nga prindrit, nga mësuesit, ka qen rivlerësimi i testit. Në rregulloren e mëparshme kishte aty një pikë që nuk e lejonte rivlerësimin e testit. Ne këtë vit e kemi bërë edhe publik, kemi marrë vendimin që testi mund të ankimohet, rezultati pra vlerësimi mund të ankimohet dhe qëndra e shërbimeve arsimore do të marri të gjitha masat për të rivlerësuar testet si pas një proceduret të cilën ne e kemi përcaktuar tash më qartë dhe që mund të sanë që brënda një kohet të shkurtër të kryhet me objektivitet rivlerësimi i testeve nëse do tjetë e nevojshme. Atere, thënë këtë Në rast se do të ketë problematika, që ne jemi të sigur do tjenë shumë pak dhe nëse do të ketë, sepse testet, si që dini, vlerësohen nga dy mësues të pavarur, nëse kanë ndryshime, pastaj është një komision i tret, kështë që rastet janë shumë të ralla, po gjithsesi, nëse maturanti, pasi të marri testin nga sistemi i Albania të vlerësuar dhe konstaton që ka një problematik, atere, hapi i parë, është që do t'i drejtohet shkollës, ku një komision i ngritur nga drejtori shkollës dhe dy mësues të lëndës, do t'a vlerësojnë testin dhe atë pyetjen ku ka kontestime, dhe nëse dhe ata vërtetojnë që ka vërtet problematikë, për sëri do t'i dërgohet qëndrës së shërbimeve arsimore, ankimimi nga shkolla, pra sigurisht e firmosur dhe e vullosur nga shkolla, për të garantuar që nuk bëhen ankimime uh, jo reale, uh, dhe për sëri me sekretim, me barkod njësoj si që bëhet edhe vlerësimi i testit, do të bëhet edhe rivlerësimi i testit. Sepse gjatë këtyre ditve kemi të gjuar edhe shqecime që lidhen me faktin nëse do t'jendë sekretuar apo jo uh, rivlerësimet e testeve, a do të mundësohet një volumi mathë ankimimesh, për të gjitha këto janë marë masat dhe uh, ne ju garantojmë që brënda një kohë e shumë të shkurëtër, do të bëhet edhe rivlerësimi testit, edhe do të garantohet anonimati, pra do të jenë të sekretuara me bërë për të garantuar prapë përfundimisht fundimisht atë të cilësin maksimale të të vlerësimit dhe të drejten që kanë të gjithë maturantët për të bërë ankimim nëse do të konstatojnë problematika. Kështu që unë besoj që këtë do të jetë një proces që do të realizohet brënda afateve për të mundësuar pastaj edhe diplomat a brenda kohës brenda 20 ditësh të parë të korrikut siç e kemi bër gjithmonë sepse një pjesë e maturantëve natyrisht kanë nevojë edhe për diplomat nëse do duan të studiojnë jashtë vendit